Edhe 10 minuta Jamal bën 17 vjeç. Po po do i bëjmë sa lojtar nga kategoria superiore ke në të grumbulluar me kombëtaren. Kishe. Asnjë. As të ri, as të mesëm, as të vjetër. Merë tre drejqit të hajë, mos i fut në formacion, po pa tjetë. Merë tre. Jo, në moshën më të re. Jo, nga kategoria. Jo, pesë, merë tre, mos i fut në loj. Po pra. Që të tjere të stimulojë, thë shiko, ne po të përpichin pak më shumë. Po, nuk e bën atë punë. E kemi luaj ma tjetë e lida. Kështu që 16 vjeçar ka, po që janë jashtë. Po që janë jashtë. Klodi, sepse në nuk i suportojmë ne këta lojtarë. Nuk është vetëm ke kombëtarja problemit, është tek ekipet e para, tek ekipet e superiore. Po, Klodi, Jamal, një produkt, mamaja nga Guinea, babai nga Maroku, vinë mes peripecive të mëdha në Spanjë. Ishte një foto shumë të bukur sot Jamal me Messi. Me Messi, po e po, por edhe me babain e tij. Busjeshen e kishte marrë nga jati, e kishte shumë gnisjo. Busjeshje, sepse si që është ajo misë busjeshja, ti e misë elit, do më të kishim një që vetëm kishtë të busjeshja. Po dhe Jamal, do më thënë, ka një busjeshja dhe unë e shikoj pak busjeshje në Jamal si pele. Se të mos e këtë? Si pele. Sepse? Sepse Messi bën golla, po nuk busjesh, Messi. Dhe kjo në mua nuk më pëlqenë, nuk është një lojtarë, që busjesh shumë. Mënyra se si e drejton dhe Federata Spanjolle. Pele, kishte një busjeshje, më falë, vetëm ta maroj, që ma zëndimon. Pele, kishte një diska që i jepte njerëzve një dëshim. Diego, Armando Maradona, jepte një busjeshje, jepte një optimizm njerëzve. Pse mos se ketë edhe busjeshje në të til, mënyra se si e drejton dhe Federata Spanjolle dhe futbolit, Jamal, ishte, nuk e ti do më thënë, mbretërore, se ishkom për shtatë Spanjës, me psikolog gjatë gjithë kohës, kishtë edhe sezon provimesh, në cilat i jepte online, stërvitej, dhe nuk e di se qëfar loj force duhet ketë që të ketë datë performans në fush. Pra është mes një, më këti, trajtimi faraonik. A një ke shkolla mani cik me hatër, atë duke pa se është element kyç. Ke shkolla mani cik me hatër. Dhe, oke. Se s'kanë që ati thojtë. O, duhet të mbaj. Madhje e kam bajtur pak, mos e fut në provime. E,